Përshëndetje dhe mirë se gjem shikues të nderuar edhe me këtë emision të drejtë për drejtë Provita. Duke marrë parasysh faktin se gjithnjë më shumë spitalet e vendit janë të stërmbushura me pacientë të cilët janë të prekur nga infeksionet e ndryshme, ne vendosëm që këtë emision t'ia kushtojmë mu infekcioneve mikrobiologjike, se çfarë infekcione janë ato, se sa është me rëndësi të parandalojmë, të diagnostikojmë e kopë, gjithsesi edhe t'i bëjmë analizat ashtu, si që duhet në mënyrë më profesionale. Ne në këtem do të flasim bashkë me doktoreshën Eriona Shaqiri, përgjithse e repartit dhe laboratorisë qendrës së shëndetit publik këtu në Shkup dhe normal specialiste mikrobiologë. Nderimet e mia, doktor Eriona, faleminderit. Ndatko, edhe sonte t'jeni bashkë me ne edhe me shikuesit e Provitës, për të na dhënë këto informacione për cilat besojmë se bashkërisht do ndihmojmë mjaft shumë në parandalim, por gjithsesi edhe në gjitha sqarimet që kanë të bëjnë me dilemat e ndryshme sa i përket mikrobiologjisë, fushës së mikrobiologjisë, bakterieve, viruseve e gjithçka tjetër që përmban fusha e mikrobiologjisë. Faleminderit për ftesën. Se vdije. Infeksionet prej mikroorganizmave janë të shumë llojshme që për të diagnostikuar, për të vërtetuar, kërkojnë një bashkëpunim shumë të fort midis mikëve klinicist, pacientit edhe laboratorit. Doktoresh, shpesher ju kemi pasur, dhe me thane, juve si mikrobiologe, kur kemi pas nevoj për informacionit të tila, dhe thotë, ne kishim lam pas një pandemi, pas taj kemi apo jo edhe sezonin e gripit, kemi, dhe me thane, probleme të ndryshme të cilat janë, ose i quajmë infekcione, por kemi edhe bakteriale edhe virale. Shpesher shumë fëmijë, sidomos kur fillon, do të them viti i ri shkollor, përfundojnë edhe në spitale, në klinika, mu për këtë shkak, për shkak se ndoshta nuk i trajtojmë ashtu siç duhet, ose nuk e dimë dhe nuk kemi idenë se kemi të bëjmë me ndonjë bakterie, e cila pastaj shkakton ndonjë lloj smundje, siç është pneumonia, ose apo kemi ndonjë virus i cili pastaj gjithashtu përcillet me shumë komplikime të ndryshme. Pra, çfarë në të vërtetë përmban në vete fushë e mikrobiologjisë që më pas të ndalimi pastaj më detajish rreth asaj se sa është me rëndësi diagnostikimi i hershëm, po duke u nisur edhe nga vetë marrja e strishës për të bërë analizat. Atëherë, mikrobiologjia studion mikroorganizmat dhe qëllimi është që të sofistikohen edhe të përmirësohen kushtet laboratorike në mënyrë që të diagnostikohen edhe viruset, edhe bakteret, edhe funget apo parazitët, në mënyrë që mjeku klinicist të ketë një orientim në bazë të anës klinike që shkakton në këtë infekcion. Është e vërtet tani që neve jemi në stinën e viruseve, edhe pse ka viruse, sidomos siç ishte korona, që janë në paraqitur gjatë gjithë vitit, dhe qëllimi ynë në laborator është që të shtojmë paletën e analizave mikrobiologjike, madje edhe në nivel molekular, për të bërë pikërisht atë dallimin a bëhet fjalë për një infeksion viral apo infeksion bakterial, në atë që infeksionet virale nuk trajtohen me antibiotik. Dhe në qoftë se një infeksion viral e trajton me një antibiotik që në të vërtetë nuk ka pse të jepet apo të jetë për një bakter të izoluar, ai nuk është antibiotiku adekuat. Atëherë, jo që ky antibiotik që përdoret nuk do ta shërojë këtë infeksion, por ai do ta përkeqësoj edhe më keq situatën ose gjendjen shëndetësore të pacientit, pasi duke përdorur antibiotikun, ashtu si të gjitha llojet e medikamenteve të tjera, ato kanë efektet e tyre anësore. Një nga efektet kryesore anësore është që shkatron florën normale, dhe një nga forcat kryesore të mirëmbajtjes ekosistemit dhe të mikrobiomit të organizmit është pikërisht të ruash mikrobiomin normal të stomakut, të sistemit gastrointestinal, genital e tjera. Prandaj, kur bëhet fjalë për shenja të një infeksioni si që është kolla,
një nga shkrenjat kryesore që është kola, për shumë në infekcionet respiratore, rekomandohet që pacientët të kontaktojnë me, të kontaktojnë me mjekun familjar, dhe ne në qendrën e shëndetit publik kemi një palet të gjerë analizash edhe për detektimin e viruseve, por edhe për detektimin e baktereve për të marrë një përgjigje sa më të shpejt. Doktoresh, ne ishim bashkë me ekipin ton, do me thënë, qendrën e shëndetit publik, u munduam bashkë me juve, faleminderit që na pranuat aty dhe ndatë gjitha, do me thënë, informacione që na u deshën dhe u munduam që në një mënyrë bashkërisht të shofim dhe pastaj përmes sa xhirimeve që i bëm aty në ato laboratorat e juaja, të shofim se sa dhe si përpunohet e gjithë ai material që e mirni nga pacientët. Do të tani nuk di. Cili sistemi i marrjes dhe i dhënies së raporteve? Po, atë shkojmë tani shofim pa. Që edhe vetë shikuesit të shofin dhe të kuptojnë se cila është puna faktikisht që e bëni ju atje në ato zyret, sepse ju nuk keni kontakt të drejt për drejt pacientët. Me pacientët dhe në këtë kontekst ne nuk dim çfarë ndodh me ato analiza, si i mirni, si i bëni, pastaj gaboni ndonjëherë, nuk gaboni e kështu me radhë. Regji, nëse është gati intervista, ne isë regull këtu e shofim, do me thënë se si tani shumë shpejt besoj që regjia do na elshon edhe intervistën me laboranten, të shofim se për çfarë ne do flasim. Rehane, ne zakonisht pacientët i marim rezultatet e gatshme, por me të vërtet nuk dim se cilja është procedura ose procesi, se si ju i përpunoni rezultatet në këtë drejtim. Pra ne jemi tash këtu në qendrën e shëndetit publik Shkup dhe ju takuam juve për të na informuar se si është një ditë pune e një laboranteje dhe sa me rëndësi është që përveç ne ti marim mirë ose mjekët kur i marin apo strishët e për të lëcuar bakteriet apo viruset, sa është me rëndësi ju të keni kujdes gjatë përpunimit të rezultateve dhe pastaj kumtimit. Cili është ajo procedur, o proces derisa ne i marim rezultatet? Ja, pra, tash këtu gjendemi në laboratorin e infekcioneve respiratore. Për momentin, do me thonë, kemi një pacient i cili prej mjekut am është dërguar për strishot të hundës dhe fitet. Pacienti vjen në laboratorin ton me udhëzim dhe miret strishoja prej laborantet, prej së cilës pastaj dorëzohet në laboratorin e infekcioneve respiratore, ku se cila strisha që vjen lart, vjen me numër laboratorik, që mos kemi përzirje të strishove dhe strishoja mbyllet në plakat të cilat duhet të kemi rritje të bakterieve. Në çfarë ju duhet përqendroheni më së shumti gjatë punës së juaj? Megjithatë edhe ju jeni këtu domethënë të rrezikuar apo jo nga infektimi, qoftë me bakteria apo me viruse, nëse nuk i zbatoni rekomandimet. Atëherë këtë kontekst, çfarë mendoni se është më rëndësi të dim? Domethënë më rëndësi është të dim se të jetë në masa sterile, domethënë përdorimi i dorezave, të përdorimi i maskës. Ajo. Diçka tjetër që mendoni se ja vlen të shpjegoni për punën e juaj dhe qoftë për kujdesen që bëni gjatë leximit dhe përpunimit të rezultateve, po nga ana tjetër edhe eventualisht gabimet. Mund ndodhin apo jo dhe sa në këtë kontekst ju përqendroheni? Domethënë gabimet ndodhin minimale, domethënë jemi njerëz dhe punojmë, por përqendrimin e kemi maksimal, domethënë kemi numra laboratorik. Ja, për shembull, kjo është strishoja e cila është marrë prej pacientit. Domethënë miret strishoja dhe shënohet numri laboratorik. Dhe
dhe mbillet në plak. Ja, dhe kjo është rishoja e hundës. Pastaj, këtë i kemi iza për një përdorim. Dhe bëhet hollimi i streshas. Tani duhet ta keni pjesën adekuate ku e hudhni, megjithëse ne pak ulëm këtu apo jo, sepse ndryshe duhet atje të punohet, po sa për ilustrim po e bëj. Dhe ja bëhet hollimi i streshas së hundës. Edhe në çka më tepër tani duhet të keni ju kujdes, që sinqerisht të mos bëni gabimet, merrni emrat e ndryshëm, të përzini rezultatet e pacientëve. Secili pacient i ka të dhënat e veta. Do me thonë, çdo plak që mbillet bashkohet me të dhënat e pacientet. Për mos përzirjen e të gjitha aktinve që i cekë më herët, kjo plak shkon direkt në inkubator dhe do të qëndron 24 orë. Eventualisht, nëse ndonjëherë gabohen, e shihni edhe vetë, ose pacienti për shembull e shef se ka marrë rezultate të gabuara, si veproni këtë drejtim? Përsëriten prapë strishot, e informoni pacientin? Se me gjithatë për shembull kemi ne këtu apo rezultate cilat të tregojnë edhe për bakterje të ndryshme, po edhe viruse, këtu kemi të bëjmë edhe analizat e EPV-s e kështu me radhë. Deri më tani nuk kom pas qasje ose nuk ka ndodhur që të bëhet gabimi i pacientit me pacient. Por, kjo është, do me thonë që të dim së është reparti mikrobiologjisë dhe shumë është e rëndësishme se si silet materiali nëse pacienti e sil vetë. Ndryshë është përqemi kur pacienti vjen dhe miret materiali në laboratorin tonë. Mundet ndodhë përqemi mos të ketë rritje, ose të ketë nëjë kontaminim që ka ndodhur prej pacientit, por për zirje nuk kemi hasë rinde. Jo, ta them drejten, jo. Rigull bjen mira. Personalishtën e jo, pa. Asi probleme nuk kemi pasër drejt në tani. Cili është riziku për ju personalisht për shëndetin që punonin laborator? Ekziston apo jo? Është riziku, mos infektohemi ne, ta shtimi qarë se punoj me bakterje të gjalla. Dhe me thonë, është riziku, mos infektohemi ne, por ne kemi masat mbrojtje, dhe me thonë, kemi biosafe kabinetat, kemi doreza, kemi maska, dhe me thonë, shifmi që maksimalisht arruajmë vetën. I lani duart apo i dezinfektojnë? I lajmë dhe i dezinfektojnë. Nga sa, si, kur? Para se të filloj me punë, i lajmë dhe i dezinfektojmë dhe i vrejmë doreza dhe pas i ta këmbarojmë punën, prap i lajmë dhe i dezinfektojmë doreza, a duart, dhe i gjojmë dorezat. Diçka tjetër në aspekt të pacientëve, dhe një porosi, sa i përket të procesit të marjes e strishove sjedhjes e kështu me radhë, në qka duhet të kemi kujdes më së shumëti? Po ja, më së shumëti duhet të kemi kujdes të jemi të sakt, dhe me thanë të vim dhe këtu të miren materialet, jo të sjelen vetë vetë ju, të kenë besim të këne, që ne përjapi maksimumin për pacientët. Jafra? Doktoresh, do i le juve të komentoni, falemderojmë që nga latë aty, thatë se ndoshta duesht e të mbaj mas, por me gjithat, kishim bëjmë një rast, ku nuk e kisha të domës doshme, apo jo? Kjo lësevdije dhe kjo është karakteristikë e të gjithë neve, kjo ka të bëjmë e kulturën e një populli. Në me thënë, ku bëjt fjalë për... Jo vetëm në institucion shëndetësor, ti edhe shumë aktive në për institucionet shëndetësore, mundet edhe ne gjithë shkojmë nga njëherë në për institucionet shëndetësore dhe i shofim kush si mban mask. Në përgjithësi, sa po futesh në institucion dhe në shëndetësor, duhet vendosësh një mask. Në stinat që jemi tani, kur bëhet fjalë për shpërndarje më të madhe të viruseve, sidomos të influencës që nuk është për të neglizhuar, atere duhet të mbajt mask, por për fatkejsisht, për shkak të kulturës që ne kemi dhe unë jam pjesë e asaj kulture, ne maskat në jashtë laboratoreve i përdorim më pak, edhe pse duhet
duhet më shpesh të përdoren. Për sa i përket saktësisë analizave mikrobiologjike, pikat kritike janë në çdo segment që nga marrja e materialit derisa të arrijë në fazën paraklinike, transportimi në laborator, bashkimi me dokumentacionin që është shumë i rëndësishëm, përpunimi edhe derisa të jepet rezultati janë shumë pika kritike dhe ne në Qendrën e Shëndetit Publik në Shkup e kemi vendosur në disa shina fal akreditimeve që i kemi. Domethënë vetë sistemi akredites për momentin jemi të akredituar me 17025 për pjesën e analizave mikrobiologjike të ushqimeve dhe me 9100 për të gjithë institucionin. Këto janë disa procedura që kanë për qëllim të eliminojnë gabimet e mundshme dhe të kemi një ndjekje të pacientëve dhe të materialeve në të gjitha fazet e marrjes. Dhe normalisht në secilën nga ato faza ka persona që janë përgjegjës për ato procedura. Jemi tani në proces për të akredituar për mikrobiologjinë klinike, që është ISO 15189, kjo është ajo që rekomandohet dhe nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Kush është roli i standardeve? Dhe çfarë në fakt detekton? Standardi akreditues leje mundëson që në çdo halk të zinxhirit, nga marrja e materialit, do të thonë duhet të ketë protokole se si merren edhe që ne i kemi, se si merret materiali, duhet se cili personel të jetë kompetent për ta marrë materialin dhe këtu futen të gjitha procedurat edhe trajnimet që së pari mos të infektohesh për vete dhe pastaj mos të infektohesh pacientin tjetër. Në një akreditim ka shumë rëndësi përveç sjelljes, trajnimeve dhe ka shumë rëndësi digitalizimi, sepse është shumë e rëndësishme që ti të kesh për të parë, për të evidentuar së ndjekjen dhe për të qenë më i shpejt, është shumë e rëndësishme t'i kesh disa informacione në kohë të vërtet, në real time, si i thonë. Ne kemi arritur vitin e kaluar të kemi një program të ri për përgjigjen e rezultateve, që jemi të lidhur dhe me terminin tim. Nuk kemi një insert të laboratorit ku pranohen pacientët. Po, më besoj se në ndërkohë regjia do i lëshon, më ne ju e keni më lehtë si duket në ekranin, por ne do i ndjekim dhe do na komentoni, po që se doni këto, që pas ta ndalimi në ato detajet dhe këshillat që i kemi prej larje së duarve. Ajo është gjeniale, po, i pacientëve. Doktoresh? Të vazhdoj. Okej. Për me programin e ri tani që e kemi vendosur, kemi me anë të barkodeve të hiqet me njëherë të dhënat për pacientit nga termini im, sepse më përpara duke futur me dorë çdo informacion të pacientit në kompjuter, ato janë shumë të rëndësishme për ndjekjen dhe për interpretimin e rezultateve, ndodhte që duke punuar me dorë, atëherë të kishte gabim të ndonjë numri, qoftë të numrit am, qoftë emrit të analizës, por tani me tërheqjen e informacioneve me barkod direkt nga termini im, atëherë kjo mundësi gabimi është eliminuar. Ajo si që tha dhe Rehani, laboranti, atë më thënë shumë e rëndësishme që laboranti të shkruaj emrin, numrin e laboratorit. Normalisht, kur vete në shalter dhe atje regjistrohet ku bëhen edhe pagesat, merret një numër laboratorik dhe nëse pacientët vijnë tek qendra jonë edhe tek laboratori, duhet të jenë edhe ata vigjilent nëse laboranti e bën punën e tij siç duhet. Një secili pacient duhet të jetë aq vetëdijshëm, domethënë që nëse e shikon një laborant që para syve të tij nuk e ka shkruar numrin, se ato janë ball për ball me laborantin, aty lind dyshimi i parë i pacientit që prit se ky mund të mos jetë rezultati im. Prandaj në rast se pacientët shohin një ndonjëherë ose janë në dilem, sepse çfarë do lloj sistemi që të jetë në punë kanë është shumë e rëndësishme etika. Rregull, doktoresha Janja, gjithashtu theksoj se ka, që ndoshta dhe mua më ka ndodhë, po edhe shumë kujt, që strishët e marra, qoftë nga, domethënë, nga mjeku, të themi, am, apo ginekologu, e kështu t'i dërgojmë vetë
Po, ajo është, ajo është... Se e theksoj atë që të kenë kujdes dhe se më së miri është, dhe më thënë, në institucionet ose në laboratoret po, adekuate. Qëfar mund ndodhë këtu? Po, dhe... Jo e dini që në mikrobiologi në shpesh në institutin shëndetit... Jo, ju në mikrobiologi vini, për në përshëmull për strisho nga fyti... Po, ne mund t'i marim prej spital në spital, prej në ordinancë në... Varet, I dërgojmë në laborator. Po, varet... Se tani po flasim, po, është e vërtet që jeni në qendrën në shëndetit publik, po ne po flasim, tu, tani në përgjithsi për të informuar shikuesi. Do me thënë, nuk do të fokusohemi vetëm në qendrën e juaj, po do ju shfrytëzoj rastin si mikrobiologe dhe si laborante që të na edukoni dhe eventualisht na mësoni nëse dikundi gabojmë gjatë dërgimit deri tek laboratoret e juaja. Në përgjithsi, për shembull, strishot vaginale, urogenitale, patjetër duhen të marrë te ginekologu, ato nuk mund të marrë në qendrën tonë. Definitivisht. Dhe atje, domethënë, ndodh ndonjëherë që me strishot bin pa emër, edhe pa mbiemër, dhe thjesht sepse janë të ndodh që domethënë ka shkuar vetëm emrin e analizës. Pacienti duhet të jetë koshent në momentin që e merr që secili material duhet të ketë emrin, mbiemrin edhe llojin e analizës. Ashtu, po mund por ndodh edhe të tjera. Do të thonë dhe emrin e analizës edhe duhet të kontrolloj udhëzimin, a përputhet materialet që i sjell me udhëzimin që ai ka. Sepse ndodh ndonjëherë që vijnë deri në janë lëshuar të gjitha hallkat edhe prej laborantit ton, ose ndonjëherë ata duke pasur atë qëllimin e mirë, hajmë mos alodhin pacientin se mundet edhe kështu, atëherë mund të arrin në një rezultat të gabuar. Ka ndodhur edhe raste të tilla, por ne i kemi zgjidhur me telefon, prandaj në secilin udhëzim ka numër telefoni, jemi paraqitur tek pacienti, ata janë po patjetër është të përsëritet sepse nëse materiali nuk merret dhe nuk shënohet siç duar, atëherë çdo gjë më tutje është e dyshimt edhe është e kot. Shkojmë tani te çështjet më problematike që e prekin drejt për drejt shëndetin e çdo ose të qytetarëve. Kolli. Është smundje, është kolli është një simptom. Gjendje, është simptom, ju patë edhe vetë që edhe unë zdi sonë të pokollitem pak më tepër. Do shta po ja që në aspekt mjekësor thanë se jam në regull. Qëfar pëndohë? Po, përderisa kolezë është vazhdimisht, diçka nuk shkon me organizmin tëndë, pavarësisht ajo është ajo për ndonjë bakteri, për ndonjë virusi, apo ndonjë diçka e tjetër. Kolla është një iritim i sistemit respirator, që ka diçka që e pengone dhe ai mundohet të nxjerë për jashtë pa tjetër, sepse nuk duhet jetë aty. Kjo mund të vijë nga ndotja ambientit, mund të vijë nga pirja cigareve, mund të vijë prej disa baktereve, viruseve, alergjive të ndryshme. Paras, ose shkaqeve të tjera, që dhe s'ka pse ti mendoj më të keqen. Dhe me thënë, e rëndësishme është që për të eliminuar, ne mund të eliminojmë për shumë në repartin tonë, mund të eliminojmë viruset ose disa bakterie që ne i testojmë. Cilat janë ato më të shpeshtë që i detektoni aty? Ne, do të thënë, kemi futur në laboratorin në ton Avri Panel, që është një panel për detektimin e viruseve respiratore, që shkaktojnë infeksione akute dhe midis këtyre është edhe kolli. Ato është një analizë shumë sensitive, që rezultatin e merë për 4 orë, nëse a i futet në procedurë me një herë. Këtu në inserte i keni pneumoslajtet. Pneumoslajtet janë, që dhe kjo ka të bëj me për pacientët që kanë shumë kohë. I keni reagenset e nevojshme se ndonjëherë po ndodhë dhe të jutë mos ketë. Jo, rallë ndodhë të këne që nuk kemi. Për momentin i keni. Po, pneumoslajti është një analizë që ku ne detektojmë antitrupat e 9 shkaktarve që shkaktojnë pneumoni atipike. Në 4 analizat e para, ku janë legionella, mykoplazma, koksiela dhe klamidia pneumonie, këto janë 4 baktere që shkaktojnë pneumoni atipike, leti themi, sepse këto baktere rriten brënda qelizave dhe me anë të sputumit apo strishove nuk mund të kultivohen, nuk rriten në ato kushtet laboratorike standarte, ose nëse do i krijojmë në ato kushtet laboratorike standarte, vet bakteria kërkon rreth 15 ditë dhe kjo nuk është në të mirë të pacientit.
Prandaj janë zhvilluar metoda serologjike që ne detektojmë antitrupat IgM edhe IgG. IgM tregon për një infekcion akut, por edhe në raste kur pacienti nuk ose ke mjeku klinicist nuk ka zgjidhje për të patur një trajtim sepse i ka provuar ka ndonjë, domethënë për kollon ka pritur 5 ditë, 10 ditë ajo nuk ka ikur, domethënë ai indikmon në një farë mënyre, pa tjetër që duhet të bëjnë edhe analizat të tjera biokimike, në më thënë nuk mjafton vetëm një analizë për të vendosur diagnozën e sa. Edhe diagnozën e po dhe trajtimin. Këto analiza janë shumë të kërkuara nga ana e mjekve, ne kemi dhe metodat të tjera që i përdorim edhe të automatizuara, sepse do njëra jo metoda e pneumoslajtit shikohet me mikroskop, edhe duke parë në mikroskop është edhe subjektive, prandaj ne kemi vendosur analiza që i shikojmë klia quhet, analiza hemi-imunilishente, dhe kjo është shikohet në aparat për të qenë më të sigurt. Dhe të them të drejtën kanë marrë rezultate shumë pozitive, po kanë qenë të trajtuar edhe me antibiotik, ajo mund t'i ndihmojë mjekve, edhe pse është një metod komplementare, sepse nuk mund të bazohesh vetëm tek antitrupat për të dhënë antibiotik, sepse antitrupat qëndrojnë për më një kohë më të gjatë. Megjithatë, klinicist duke pasur parasysh pacientin, edhe duke orientuar në disa lloj drejtimesh, atëre kanë gjetur zgjidhje të mire dhe kërkojnë vazhdimisht këtë analizë. Po përmendni doktoreshë për vend dhe tani ne e përdorim më shumë. Po përmendni klinicistët. E çka me ato raste që janë domethënë të pa diagnostikuara me kohë, edhe që ndoshta mundohemi në mënyrë vetanake, pastaj me mjekun familjar, nuk mbrim në ndonjë klinik ose në ndonjë spital. Këtu a bëhen lëshime shumë, ose thënë më saktë, kur është momenti kur me të vërtet duhet domethënë të dëgjoj mjekun familjar dhe të bëjmë një strisho. Sepse edhe këtu se disa e dinin, ndoshta edhe na sugjeron mjeku, po disi i neglizhojmë dhe pastaj po vjen gjithnjë më tepër gjendja duke u komplikuar dhe në fund kemi ndonjë diagnostik që thatë pneumoni apo edhe diagnoza tjera se varësisht kemi domethënë bakterie që sulmojnë edhe organe tjera, kemi bakterie që sulmojnë zemrën, kemi bakterie mushkërit, organet e frymarrjes, pastaj kemi bakterie që sulmojnë ndoshta edhe veshkët, po kemi edhe viruse e kështu me radhë. Domethënë puna e këtyre mikroorganizmave është vërtet një shkencë, është një shkencë më vete, bakteret edhe viruset duan të mbijetojnë, ata sa futen në mikroorganizëm, qëllimi i tyre është të përhapen në mikroorganizëm, të ushqehen, dhe duke u hapur portat për të vendosur mikroorganizmi në organizëm, atëre kanë disa sende që vetë pacienti duhet i bëjë, por dhe që nuk duhet të neglizhoj sistemi shëndetësor. Nuk është në regull ta neglizhosh sistemi shëndetësor edhe të mos kesh besim. Nëse në sistemi shëndetësor shkon pa besim, atëhere ajo ndikon negativisht. Nga ana e vetë pacienti duhet të mundohet që të ushqehet mirë, të forcoj sistemin imunitar dhe të jetë psikikisht i fortë. Ana psikike ndikon në çdo lloj sëmundje për ta përballuar atë. Normalisht në tek mjeku familjar ata kanë të gjithë besoj, të gjithë pacientët kanë akses dhe sidomos tek fëmijët, disa situata tek fëmijët janë shumë të paparashikueshme sepse fëmijët e vegjël janë shumë aktiv kur kanë një farë infeksioni dhe mund të ndodhë që gjatë ditës është shumë mirë, por gjatë për disa orë atyre ata përfundojnë edhe deri në gjendje shumë të rënda. Fëmijët e vegjël janë shumë aktiv dhe vërtet duhet i kenë në momentin kur një fëmijë shfaq shenja të kollës, të hundëve, atëhere
ose temperatur të themi, atere se cila nën duhet i ketë aty syt 4x4 gjatë gjithë ditës. Ndodh që të shkojmë për shumë tek pediatri, ama pediatri ose mjeku mund të marri ndonjë, të shikoj ndonjë gjendje ku mund ta kthej pas, po përsëri thot, hajde përsëri pas 2 orës, nëse keqësohet me njëherë të shkosh në spital. Do me thënë, nuk është çështja të vesh direkt në spital, sepse në spital duke vajtur për një të shëruar diçka, ose për shumull për një infekcion viral, apo që ti mundet për 2 ditë sa kalosh, ti mund të marrësh një bakterie nga ambienti spitalor që është shumë rezistent ndaj antibiotikëve, se në përgjithësi në spitale qarkullojnë bakterie që janë rezistente. Dhe tiet që kur shkon në spital do futesh patjetër në sistem intravenoz me injeksione, sepse qëllimi është që ti të marrësh këto trajtime intravenoze. Dhe si në të gjithë spitalet e botës ekziston shansi që duke nëpërmjet shpimit të marrësh një bakterie dhe pastaj ajo të shpërndahet direkt në gjak dhe mos të përmendim pastaj me endokarditet nga enterokoku, infeksionit urinare, se dhe deri në sepse, dhe sepsa pastaj është një infekcion që përfundon shumë keq. Do të thonë është një thikë me dy presa, të cilët prindi, pacienti bashkë me mjekun duhet të gjejnë një të mesme. Dhe normalisht këtë ndikon shumë laboratori. Që t'i apësh përgjigje sa më të shpejt. Rekun, doktoresh, ne kemi raste kur mjeku familjar, pediatri, apo nuk do të thotë se vetëm të fëmijët, mund të flasim edhe për më të rriturit, bëjmë një pashqyrë gjakut, shofim se kemi virus, apo kemi ndonjë bakterie. Në këtë rast, do me thënë, fillojmë me antibiotik, apo ndoshta pa antibiotik me ilaçet e cilat na i caktom miku, dhe ja, çka pastaj pas dyave sërrisht, do të thënë nuk po trajtohemi ashtu deri në pacient në mënyrë të mirëfillt. Prandaj këtu është, do të thënë edhe një herë po e theksoj pyetjen dhe rëndësinë e momentit kur duhet të marrim një strisho dhe sa është me rëndësi të dim kemi apo jo bakterie në organizëm, pavarësisht se në cilin organ apo ndonjë virus. Se ne nuk kemi vetëm virusin e gripit, ne kemi edhe virusin e HPV, kemi virusin HIV, cili nuk e përmendim. Po, duhet pastaj përmendim, kemi edhe smundje tjera infektive. Po, shumë. Për sa i përket ndoshta thjesht trajtohemi krejtësisht për ndonjë diagnoz tjetër. Janë disa tema që janë tabu. Për shembull, HIV-i nuk është një infeksion që përdoret shpesh në, unë besoj në ambulancat primare. Sepse edhe neve nuk shkon mendja, edhe nuk të shkon mendja, edhe pse neve kemi pasur shumë reagensa për HIV, disa kanë ngelur pa u përdorur, sepse kërkesa për HIV-in është shumë e vogël. Të gjitha, do më thënë, nuk është keq që njëriu të testohet dhe të ketë në kontrol vetën e vetë. HIV-i do me thënë transmitohet edhe në përmjet rrugve seksuale, por mund të meret edhe duke shkuar të stomatologu, duke shkuar po pate një shtrirje në spital, ekziston mundësia dhe atje ta marrësh. Do me thënë, gjithandej mund të ekzistoj mundësia. Prandaj, hepatiti gjithashtu. Hepatiti B, hepatiti C. Për disa lloje infeksionesh kanë vaksina, për shumë për hepatitin B kanë vaksina, edhe për pjesën më të madhe të infeksioneve që mund të parandalohen ka vaksina. Kemi për HPV vaksin? Po, kemi për HPV në vaksin, për gripin që është... COVID-19 kemi... Unë jam pro vaksinave, sidomos fëmijët janë si pas sistemit kalendarik të imunizimit, ata duhet i marrin vaksinat... sepse ka disa vaksina që janë të detyrushme, ka dhe që janë vaksina të rekomandushme. Vaksinat e detyrushme duhet të meren, edhe normalisht me vetë faktin që pato vaksina nuk mund të vazhdoj në kopshte apo në shkolla, jo është një politike mire shtetit që na bënd të vaksinojemi, sepse, si që the, fëmijët në njerë kanë shumë kohë, ose del pasyra e gjakut edhe i shtynë
marrjen e vaksinave. Ose dhe shpeshherë dhe mjekët na thonin doktoresh, ndoshta edhe ju na thonin ndonjëherë në na keni thënë Provita se për çdo gjë nuk mund drejtohemi, domethënë 2 ditë, 3 ditë mund ta ndjekim gjendjen e fëmijëve në shtëpi e pastaj tek mjeku, po ndoshta edhe ditën e parë dërgojmë te mjeku, po ja që nuk dimë ende se nuk është zhvilluar aty infeksioni, qoftë ai viral apo bakterial dhe këtu domethënë bëhen gjitha ato lëshime. Un besoj që në regionin e Shkupit i kanë njerëzit, pacientët e kanë mjekun familjar për të drejtuar edhe me telefon. Tani, ajo që mund të shkojnë tek mjeku familjar nuk shkojt vetëm për të marrë antibiotikun, por mund të shkosh për të marrë një këshill dhe mund të shkosh për të marrë disa vitamina për të rritur imunitetin. Vitaminat ndihmojnë shumë dhe mund të shkosh për të marrë një këshill në lidhje me ushqimin, mënyrën e të ushqyerjes. Do të thënë nuk duhet ta neglizhojmë neve kontaktin me mjekun familjar. Për momentin mjeku familjar vendos nga shumë aspekte, pse duhet të marrë një analizë mikrobiologjike ose një analizë biokimike. Unë nuk besoj se të ketë një mjek edhe kur e ka në çasjen tek laboratori, ajo është hapi parë që ai të ketë një orientim se çfarë po ndodh në një organizëm. Se duke bërë një analizë për shembull të një bebeje ose të një fëmije, ti shikon edhe hemoglobinën, ai ka hemoglobinën shumë të lartë, s'ka të bëjë me infeksionet, por në fëmijë deri në 5 vjeç e kanë gjakun më të dobët, sepse edhe mënyra e ushqyerit e tyre është e tillë. Prandaj ata janë më në kontakt me llojet vitaminave, apo ndjekin edhe ushqimet se si është pacienti i tyre, se disa nuk shkojnë në bazë, mund t'japin reakcione alergjike. Do me thënë, nuk duhet eliminohet kontakti me mjekun familjar. Përsa i përket laboratorit, ne do mundohemi këtë vit të vendosim edhe testet e shpejta, sepse analiza më e kërkuar që të vendosin ata duhet të japë antibiotik apo jo, nga fyti është streptokokus pyogenes. Këtu edhe deshta ndërhyj, cilat janë ato bakterie që më së shumti i sulmojnë të vegjëlit, sidomos ata që janë në kopshte, në qerdhe, nëse... pastaj në klasat e ulta aty, sepse është domethënë bakteria apo jo edhe nëse është, i bëjmë fëmijëve të kopshtit neve brise, strisho nga hunda, atëherë ata të gjithë do dalin pozitiv me streptococcus pneumoniae, moraxella catarrhalis, staphylococcus aureus. Këto janë tre bakteret të cilat e kolonizojnë hundën tek të gjithë fëmijët edhe mjafton të shikosh një që ka sekrete hundore, atëherë patjetër do dali pozitiv. Po kjo nuk është indikator që ai fëmijë duhet patjetër të marrë antibiotik. Atëherë çfarë bën këto raste, doktoresh? Në këto raste, atëherë sepse shumë fëmijë me të vërtet nga ato informacione që ka që kërkojmë, janë me streptokok. Ato që kërkojmë neve prej fëmijëve, nëse domethënë marrim strisho të hundës dhe të fytit për të streptococcus pyogenes, të cilat shkakton temperaturë dhe nëse neglizhohet mund të japi komplikacione në veshka dhe në zemër, edhe në kyçet e këmbëve, edhe reumatizmale. Infeksion, ato bakteret e tjera që kolonizojnë hundën, në momente kur nuk ka shenja biokimike dhe klinike, ato nuk duhet trajtuar me antibiotik, ose maksimumi mund të merret në diçka lokale për të pastruar. Në përgjithësim, shkon me pastrim të vazhdueshëm të hundës me ujë fiziologjik dhe kjo. Një këshill edhe për përgjegjësit ose ata që janë, domethënë, përgjegjës në këto kopshte, çfarë keni në adresë të tyre të thoni sa i përket parandalimit, se apo jo gjithë dohet flasim... Po jo vetëm të kopshteve, unë kisha filluar tek familja e fëmijëve dhe pasaj bashkë edhe tek kopshte. Po për të familja, si po bëjmë edhe imun ndaj ca bakterieve që i kemi, do me thënë, në familje, pastaj ato po i përcjedhim në për kopshte, në për shkolla, në për pse të mos kemi edhe në punë, sepse edhe ju jeni mikrobiologe, ju do me thënë keni kolege, mund të prekeni me ndonjë bakterie virus dhe ja pastaj se si përcjedhet gjithçka. Në përgjithësi, do me thënë, ajo që ndikon në zhvillimin e mirë të një fëmije, është që në fëmijët në çdo familje duhet të ketë në një hapësir të harmonizuar, të qetë dhe pa strese. Kjo është shenja e parë që ndikon një fëmijë të jetë psikikisht edhe
edhe që ndikon edhe në anën psikike dhe gjendjen shëndetësore të fëmijës dhe normalisht dhe të ushqehet siç duhet. Për sa i përket institucioneve në Kopësht, është shumë e rëndësishme higjiena, edhe sidomos kur në kuzhina. Atëherë aty është një proces i veçantë i rujtjes së higjienës, ku duhet të kenë kujdes për transmetimin e baktereve të ushqimet në mënyrë që mos të ketë helmime. Se kishim edhe ca raste, po jo... Po, ka pasur disa raste. Pse vjen deri te kjo? Po, vjen nga mos respektimi, po dhe nuk janë detektuar, besoj që është prej guzhinës së kopshteve, më thënë, me gjithatë, kjo vjen nga që... ushqimi ka qenë i kontaminuar me baktere nëse ka ardhur prej ushqimit. Do të thënë në po mirë, atëra mund të na shpjegoni përveç asaj që duhet gjatë përgatitjes së ushqimit e keni shprehin gjatë gjithkohës toni ti lani duar, larja e duarve, çfarë ndodh do të thënë, kush krejt mund të varë do të thënë një bakterie në gjatë përgatitjes së ushqimit? Për të gjithë personat që punojnë në përgatitjen e ushqimit, gjëja kryesore është të ndjekin rekomandimet për, si që kishim përkthyer neve në institut, 5 qelsat për një ushqim të sigurt. Cilat janë ato qelsa? Ato janë një libër i tërë me ato qelsat, lani duar, ruani temperaturën e ushqimit siç duhet, i ndani ushqimet me kate, kusht i përgatitur, kusht i pa përgatitur, lani mjedisin rrethues edhe përdorni ujë të sigurt. Do me thënë, ato janë në trajnime krejt të tjera që ne në qendrën e shëndetit publik i kryejmë me një tim prej epidemiologut, higjienistit edhe mikrobiologut, që të gjithë punëtorët që merren me sigurimin e ushqimit dhe me përgatitjen e ushqimit vinë tek ne dhe trajnohen ose e thërrasin ekipin ton në kuzhinë në mënyrë që ata të detektojnë pikat kritike të cilat mund të çojnë në kontaminimin e ushqimit. Larja e duarve është faktori kryesor që bën në ndërprerjen e zinxhirit për të shkaktuar infeksione, se për të shkaktuar një infeksion ka na duhet një agent, na duhet një rezervuar, na duhet një mbartës. Dhe mënyrat e transmetimit pastaj midis këtyre të treve shkaktojnë infeksionin. Njëra nga mënyrat kryesore të transmetimit është nëpërmjet objekteve. Edhe normalisht që ne këto objekte i prekim me dorë dhe i transmetojmë tek një pacient tjetër. Një krasin do këreshme vendin ton dhe vendin ku ishit jo ko më parë në Bruxelles. Në Bruxelles, nuk gaboj dhe kjo edhe e më shtyri faktikisht që të bëjmë një emision të këtit, sepse ashtu si që that, dhe me thënë, atë shumë i kushtojnë parandalimit dhe mënyrës së mbajtjes së higjienës, dhe me thënë, atje, dhe atë shumë të hollash hargjojnë, shpenzojnë, do me thënë, ato vendet më të zhvilluara, në parandalim dhe mu në edukimin e... Faktikisht në Bruxelles u zhvillua një konferencë për rezistencën antimikrobiale dhe për parandalimin e infeksioneve intrahospitale. Timet që merren me parandalimin e infeksioneve intrahospitale bëjnë në lobim të vazhdushëm në përqeveritarët e tyre për të rritur bugjetin. E këtu dishta se e ndërprejnë pyetjem, se do e ndërprejnë tani, sa e do vëdhe një krasim, si është atje dhe sa ju tash si mikrobiolog, ose si një, se mos keni edhe shoqatë, më thanë që po ka shoqatë në Maqedoni, pak më te, për se duhet kemi një kontrol pak më të fortë, edhe në institucionet shëndetësore. Do me thënë, shoqatat ekzistojnë, ligjet ekzistojnë, por në përgjithësi infrastruktura, e institucioneve tona që ma merë mëndja dhe në Kopësht nuk është infrastruktura që mirë, ato janë të vjetra, ne jemi koshend për ato, edhe institucionet tona shëndetësore janë me një infrastruktur të vjetër, nuk mund të flasë për të gjitha, po të paktën të institucioni jonë tani kemi bërë plan të bëjmë një rinovim, nëse sendet nuk janë në vëndin e duhur, atere ekziston mundësia për gjdo, ju e patë edhe nga inserti, ekziston mundësia për gjdo loj kontaminimi, sidomos për kontaminimin e vetes ton, për që ne mund të sëmuremi. Sepse ku vjen puna tek
mbjellja ose tek sa preket analiza e pacientit nga ajo, ajo është pothuajse minimale dhe hiç, sepse noi nuk i përzijem pllakat e njërit pacient me tjetrin dhe aty po ta kishet bërë re, kishte një gaz që i disinfektojmë edhe me flak para se të punohet. Domethënë kontaminimi analizave të pacientit është pothuajse zero, ajo që duhet është ne të mbrem veten ton. Në Bruxelles ishte një konferencë që u zhvillua me shumë shtete evropiane, ku ishte për zili një nga shtetet Belgjika, ku tregoi që për pas 20 vjetësh trajnimesh në spitale për larjen e duarve, ata vazhdimisht edhe thoshte nëse do të pyesja përsëri çfarë duhet, përsëri kemi nevojë për trajnime. Do të thonë larje duarve është një send shumë elementar, që kur mund edhe ta përmendësh tek drejtorat, apo tek ministri, apo tek qeveria, që për këtë duhet buxhet i veçantë, që do të justifikoj trajnimet, ka preparate dhe aparati që i bëjnë evidente bakteret në për duar, pasi t'i lash, më thënë që të shikosha vërtet ku ndodhen bakteret. Na shqaroni këtë, lutem, doktoresh, se jo rastisht ju morëm këtu, se ne ndoshta mendojmë se i lajmë duart, por edhe larja e duarve ka mënyrën e vetë. Shiko, ne nuk duhet të bëhemi kaq paranojak në kushte familjare apo në studio. Megjithatë, kur shkon në një spital, sidomos kur futesh në sallën e operacionit, që ata kanë mënyrat e tyre, nuk e vënë në diskutim, por duke lëvizur nga pavioni në pavion, duke u futur vetë pacienti, duke pritur vizitorët. Do me thënë, ato janë të gjitha kontakte që larja e duarve mundëson dëprerjen e ati zinxhirit. Do me thënë, infermierja duke kaluar nga njëri pacient tek tjetri mundet ta mbart infekcionin, vetë pacienti tek vetja e ti mund ta mbart infekcionin, sepse duke prekur sendet, ai mund të preki diçka që nuk duhet preki aty tek plaga për shembull. Por të gjitha spitalet kanë procedurat e tyre si ta evitojnë këtë. E kisha fjalën, domethënë që edhe pse të gjitha i kanë, për infeksionet intrahospitale, për parandalimin e infeksioneve intrahospitale, unë mendoj që duhet një buxhet i veçantë, ku pasi të jepet ai buxhet dhe përcaktohen aktivitetet, kërkohet edhe shikohet edhe rezultati. Domethënë, a keni raste kur me të vërtet detektoni pacient ose nga materiali marrë nga ndonjë klinik, vërejet se ose detektoni se me të vërtet është infektuar në hapësirat e ndonjë spitali? Por duke u trajtuar për diçka tjetër, ja, ka përfunduar me sepsis atë. Po, në përgjithësi spitalet i dërgojnë, ato janë analiza që quhen hemokultura, në përgjithësi një hemokultura vjetre, a ka rritje të baktereve që ata mund të kenë marë, edhe normalisht ka protokollet e tyre, mund të kjetë një ide, por për momentin neve nuk kemi bashkëpunim me spitalet, për të, edhe pse tani këtë periudhë i vendosëm laboratorin e hemokulturave, spitalet punojnë me Institutin e Mikrobiologjisë dhe të Shëndetit Publik. Këtë vit ne kemi vendosur aparaturën e baktalertit, që është një që bën detektimin e baktereve në gjak, dhe kemi marrë pajisjen më të sofistikuar Malditov, që e shkupton. Tani shpejt duhet ta. Po, tani është në përdorim, jemi duke pritur reagensat. Ajo është pajisja më e sofistikuar në Evropë për të identifikuar bakteret brenda një minute, edhe sipas identifikimit të baktereve ne na orienton drejt secilës më shpejt, nuk humbasim kohë për dhënien e antibiogramave. Kjo është e parë, ne jemi të parët që kemi këtë pajisje dhe presim ta vendosim, është një software me shumë shpejt filloni t'i bëni edhe këto analiza. Do ju kthej prap tek ndoshta për diken mund të jetë pyetje kot ose tem banale, por ne besoj se e dini që shpesh i përdorim duke dashur ndoshta ti pastrojmë duart edhe faculetat e lagura, e dini ato edhe për foshnjat, po edhe për ne, pastaj shumë çka pastrojmë me to. Sa në fakt ato mund ndoshta edhe na dëmtojnë më tepër se ça na
ndihmojnë. Po tani çdo mjet që ne përdorim, qoftë shampo, qoftë sapun, qoftë send, mund të ketë ato vetite veta kimike që mund të shkaktojnë diçka tek organizmi i njeriu. Ka letra të lagura baktericide që përdorim posaçërisht për atë qëllim. Normalisht kur je në rrugë, ju nuk mund të keni qasje të sapunit dhe të ujit, dhe patjetër që mënyra më e mirë është një letër e lagur, sepse ajo është e pranishme në atë moment. Unë nuk jam kundra letrave të lagura dhe ne i përdorim. Bile ka edhe letra të lagura që përdoren për laboratoret. Ne ato janë më të shtrenjta dhe neve nuk i kemi futur në laborator. Kërkonin nga përgjegjësit buxhet ju ndajnë. Do kërkojmë ajo që mua më duhet më shumë është që secili laborator tani të rinovohet dhe ti kemi të gjitha ato kushtet ashtu siç duhet. Sipas protokolleve, sidomos ato që rekomandohen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë. Edhe besoj që do arrim. Se janë në plan të vendosura. Po. Tek infekcionet të cilat mund t'i marim, do me thonë, pave dije, ndoshta në për vizitat tona tek klinikat e ndryshme, po edhe një apel ju lutem deri tek shikuesit, edhe një sqarim, pse nuk duhet të shkojmë në spital ta vizitojmë një të smur pas ndonjë ndërhyrje kirurgjikale, edhe nëse kemi shumë të dashur, edhe nëse kemi shumë të afërt, por edhe sikur të shkojmë, të mos shkojmë shumë persona, pse doktorish? Largmendje se secili dëshiron qoftë vllahun, motrën, babën, prindin të afërmin, fëmijën ta viziton më shpesh, po janë ca rregulla, jo rastisht shkruan tani sidomos nëse shkoni në klinika do e shihni, vizitat janë të ndaluara për shkak të virusit të gripit. Po prapë disi ne gjejmë mënyrën dhe futemi. Po në që nuk jam kundër, se normal se çdo kush don të shofta, po në këto kushte, në këto rrethane nuk i kemi neve kushtet në këto klinika tona ashtu siç janë ndoshta në Evropë, se cili pacient pothuajse e ka dhomën e vet. Si do e kishit sqaruar dhe një mesazh në këtë adresë? Të them të drejtën, në spitalet evropiane nuk kam qenë. Por, kam qenë unë dhe i kam parë, shpesh herë, bëmë dhe soni. Futesh brënda atje. Futem brënda, po se është pacienti në një dhomë, ka ato gjitha medikamentet, ato pajisjet për pastrimin e duarve, e ke distancën, e ke karigën, do me thënë, të tilla spitale. Nga dy pacienti kem parë në një dhomë, ma te për së më ka ndohë. Po mirë. Edhe këtu ka spitale ku ke nga një pacient në dhomë, sidomos spital infektiv, sepse atje sëmundjet infektive, atje është, janë kushtet e... është në domosdoshme të mbahen. Janë kushtet edhe vetë sëmundjet infektive. Në spitalin për infektiv janë vërtet edhe masat parandaluse janë shumë të mëdhaja dhe hyrja është shumë e rrept, të pak të nga eksperienca ime. Edhe ati ke dhoma me një krevat, po mund të ketë edhe me dy. Me gjithat, edhe ati ke këto kushte që thoni juve si në Evropë, me tualete bronda, me në kovat e materialeve miksor edhe të ndara njëra prej tjetrës. Pse nuk duhet të shkojmë të vizitojmë të afërmit? Ose nëse shkojmë disi të kemi një... Gjëja e parë është që kur shkon... Të mbrojmë ata dhe të mbrojmë edhe vetën. Edhe të shkojmë grumbull ka disa veta në një... Në një spital, kur shkon, a pacienti që është i shtruar në spital mund të jetë imunokomprometuar. Do me thënë, a i sistemi imunitari vetë pacientit është i tillë që mund të bëhet i ndjeshëm ndaj çdo lloj bakterie apo virusi që mund të vijë tek ai, që po të ishte në gjendje më të fortë ai shumë mirë mund ta përballonte. Gjëja e parë është që e infekton pacientin me një virus tjetër apo me një bakter tjetër që tek ty nuk bën probleme, po gjëja tjetër është që edhe ti mund të infektohesh prej atij nëpërmjet spërtlave të pushtimit, sepse normalisht kur rri rreth 1 metër afër me një pacient, se juve nuk mund të rrini më shumë se 1 metër larg, se është pacienti tjetër më tutje, atëherë mënyra, do të them përqindja për të transmetuar ato spërklat e pushtymës janë shumë e madhe për ta mbërritur. Prandaj edhe nëse shkohet nga një person ose
të patjetër të vendosin maska. Cakshi da i lutem, doktoreshte, jemi ka fundi emisionit edhe në adresë të infermierëve, ju përmendët. Indrojnë dorezat, nuk indrojnë, shkojnë prej një pacienti tek tjetri, edhe për të gjithë, pse jo personelin tjetër mjekësor, për mjekët, për gjithë ata që mendoni se ndoshta mund vetë rrezikojnë, po edhe të rrezikojnë pacientët tjerë, qytetarët tjerë. Çfarë bëjmë këtë drejtë? Un po të them që personeli mjekësor i mesëm është shumë i rëndësishëm në trajtimin e një pacienti. Ata janë halka kryesore që e presin pacientin, i zbatojnë procedurat mjekësore dhe shumë e rëndësishme që ata këtë kenë një etik pune duke menduar që në vendin e atij pacienti mund të jenë vetë. Vetëm në këtë mënyrë mund të rrisim në ndërgjegjësimin e personelit të mesëm mjekësor për të respektuar masat parandaluese të një infeksioni. Qytetarët që shkojnë t'i vizitojnë, le t'i respektojnë s'paku rregullat, le t'i vendosin mask deri sa qëndrojnë tek një person i smur, ma merr mendja, është një këshill. Po patjetër duhet t'i vendosin. Domethënë personeli mjekësor është pak i butë që i lejon pa maska, por edhe ata lodhen. Edhe kur doktoresh, cilat janë në vendet më të shpeshta prej ku mund të infektohemi, qoftë me bakterie, qoftë me viruse, qoftë udhëtimi me qarkullimi me autobus, ku tjetër përveç klinikave ordinale? Gjithandej ekziston mundësia në autobuse, në avion, në autobuzet lokale. Megjithatë, secili person duhet të jetë i ndërgjegjshëm që në rast se kollitet të mos e shpërndaj, do të thënë ajo është duke kollitur e përdor krahun, edhe ose rrobën e vet. Një facoletë do ta mbash çdo herë. Po bash në facoletë derisa ta nxjerrësh facoletën, do të thënë ajo vetë çike komplikuar, pastaj hidhet megjithatë çdo gjë tek rrobat e veta, pastaj sa të kthesh në shtëpi ndrojnë ato rroba, do të thënë ato që të ndërpritet sasia e baktereve apo e viruseve që mund të transmetohet tek tjetri. Këto janë në përkopshte patjetër, ato fëmijët nuk mund t'i largojnë dot ato kontaktet me njëri tjetrin. Do shta tani në ambulanca, për shembull edhe tek ne qoftë në repartin e mikrobiologjisë kur janë pacientët duke pritur. Po, se atje merren strishot, i kishte mjaft pacient, po ne nuk i gjiruam pacientët duke pritur deri... Pa maska. Pa maska, tani i doktor Jo, e kam fjallin që më thënë që pacientët duhet të ndërgjegjësohen, të më thënë që në momentin që vinë në për të marrë një strisho mikrobiologjike, ata janë presin një përgjigje pozitive. Që do të janë potencial. Që do të janë potencial për të infektuar dhe për të shpërndar viruset dhe bakteret që ata kanë. Atëre, ata duhet të ruajnë distancën edhe duhet të përdorin maska. Doktoresha, krejt për fund, sinqerisht, ne patëm do shta edhe në plan, flasim edhe për simptomet pak edhe si doktoresht, ju shvizojmë qëfar të bëjmë këto raste, si të veprojmë e kështu me radhë, po me të vërtet, ndoshta ato detajet parandalim, këto mund edhe me mjek të shfrytëzoj rastin, me infektolog, apo me ndonjë mjek tjetër, ndërkat që si mikrobiologe janë tema për cilën ndoshta ne edhe nuk nashkon mendja fare se mund të infektohemi dikundi, prandaj edhe e zgjodhëm bashkërisht këtë temë. Krejt për fund, të rëmbullaksoj me atë që ka ju mendoni se unë nuk e thash, ajo shumë e rëndësi. Ajo që do të rekomandoja për të gjithë njerëzit, që nuk duat të quaj pacient, është që më mirë është të mos smuren edhe mos të infektohen edhe të ruajnë një imunitet të fort. Ajo që varet prej tyre është të hanë shëndetshëm, brënda frigoriferit të tyre dhe ata të ruajnë kujdes ato ushqimet, që kur i blejnë në market, t'i shikojnë etiketat, kur s'ka don afati, ose pasi t'i vendosin në frigorifer, t'i shofin t'i konsumojnë sa më shpejt, të përdorin ushqime të freskta, ose gjillëra të freskta, dhe të jenë më shumë të hidratuar. Të më thënë, në këtë moment mund të përdorin pothuajse çdo ditë çajin me limon, apo dhe me mjaltë, që vazhdimisht duhet të jenë të hidratuar. Për sa u përket vitaminave, janë të shumëllojshme, që mund t'i marrin edhe në për farmaci, madje edhe pa pyetur mjekun, sepse ato shiten pa recetë. Megjithatë, një kontakt ose një telefon me mjekun është shumë
e rëndësishme për të marrë në informacion rreth cilat vitamina janë më të mira në kështu raste. Edhe varen që në sezon, edhe varen nga simptomat që ka indjena, po se jo? Dhe nuk është në regull tani që të rjetën të marrësh vitamina, duhet disa periudat të ndërpriten ato, edhe të asnjëherë nuk duhet të zvëndsojnë ushqimin. Një ushqim i mirë, i harmonizuar me fruta, perime, me vezë të zjera, apo dhe mishin ashtu si që duhet peshkun, dhe brenda javës janë kritë mjaftushme që të mbash një imunitet të fort. Cigaret janë ato ai vesi keq që nuk ndikon pozitivisht. Një nga mënyrat e parandalimit të futjes e baktereve në organizëm janë paralizimi i qimeve për shumë të traktit respirator dhe cigaria bën pikërisht paralizimin. Kështu që ka shumë faktor ose sende që vese që mbaren nga ne. Doktoresh, ishte e knaqësit që dëgjojmë. Ndoshta edhe disa informacioni i përsëritëm, por çdo herë, domethënë ne si duket kemi nevojë për informacione. Ti edhe thjesht na përkujtoni se si ta parandalojmë domethënë dhe ta ndërpresim zinxhirin e bartjes dhe infekcioneve, qoftë nga bakteriet e ndryshme, qoftë nga viruset e ndryshme. Faleminderit edhe njëherë. Faleminderit edhe juve. Ndërkohë normal se duhet t'ju falenderoj edhe juve shikues të nderuar që edhe sonte ishit me ne. Shifemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëjtje.